Presidenti i Republikës Ilir Meta ka reaguar pas protestës së studentëve që janë ngritur kundër tarifave për arsimin e tyre. Meta u shpreh se rinia është asetin më i çmuar kombëtar, ndaj dhe kujdesi ndaj tyre duhet të jetë prioriteti të gjithëve. E ndërsa protesta e studentëve veç Tiranës së shtrirë edhe në rrethe të tjera si Korçë, Elbasan, Durrës dhe Shkodër, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka reaguar sot me një thirrje për autoritetet dhe institucionet përgjegjëse. Presidenti thekson se duhet bërë më shumë përpjekje për një arsim dhe edukim sa më cilësor që garanton shanse të barabarta për të gjithë pavarësisht mundësive të tyre financiare. Presidenti i Republikës zoti Ilir Meta po ndjek me vëmendje protestën e studentëve të universiteteve në disa qytete të vendit, duke vlerësuar situatën e krijuar. Presidenti Meta u bën thirrje autoritetit dhe institucioneve përgjegjëse të dëshmojnë ndjeshmërinë dhe përgjegjësinë e duhur në adresimin e çështjeve që shqetësojnë studentët në përputhje me kuadrin ligjor dhe të frymës së dialogut për një zgjidhje sa më të shpejtë dhe të drejtë në interesin më të mirë publik. Duhet bërë më shumë përpjekje për një arsim dhe edukim sa më cilësor që garanton shanse të barabarta për të gjithë pavarësisht mundësive të tyre financiare. Rinia është aseti ynë më i çmuar kombëtar, ndaj dhe kujdesi ndaj shqetësimeve dhe aspiratave të tyre duhet të jetë prioriteti të gjithëve, sidomos institucioneve, përfundon deklaratën zyrtare presidenti Meta.